nga gjitha trojet etnike të kombit shqiptar. Pra gjithë lumejt e njerëzve kanë mbytur si det sheshin e Gjergj Kastriotit Skënderbeut. Kemi ardhur në këtë shesh për të protestuar në protestën e radhës pas Prishtinës dhe Hagës, organizata veteranëve të luftës së UÇK-s. Pra të gjitha organizatat në bashkëpunim me Unionin Artistik të Kombit Shqiptar, Shoqatën Tirana dhe 10 shoqata patriotike të Shqipërisë organizojnë këtë tupim protest me moton Unë jam UÇK. UÇK. Unë jam UÇK. Liri për shërimtarët. Jo pa drejtësi në emrin tim. UÇK. Edhe unë jam UÇK. Për të hapur të protest, kam ftuar kryetarin e shoqatës e organizatës e veteranëve të luftës. Ai është një personazh shumë interesant, që i vërteton me smiri baladën e Gjergjit Lezalis. Pra është me 30 operacione, me plumën në trup, por ka qenë dhe ky në Hag. Hysni Gucati. Ka bërë 4 vite burg. Të nderuar vëllezër dhe motra shqiptar kudo që jeni. UÇK, UÇK, UÇK. Hashim Thaçi, Hashim Thaçi, Hashim Thaçi, Hashim Thaçi. Jakub Krasniqi, Jakub Krasniqi, Jakub Krasniqi. Kadrim Veseli, Kadrim Veseli, Kadrim Veseli. Recep Selimi, Recep Selimi, Recep Selimi. Të nderuar vëllezër dhe motra, të nderuar përfaqësues, të nderuara përfaqësues të mediave, të nderuar qytetarë të Republikës së Shqipërisë, qytetarë të Republikës së Kosovës, qytetarë anëkën shqiptar ku jetojnë dhe veprojnë. Ne sot po protestojmë, por për me të ngritë zërin për drejtësi, jemi këtu për me mbrojt luftën e shejt të ushtrisë shqiptare të Kosovës, për me mbrojt gjakun e derdhur për liri dhe për me mbrojt nderin e shërimtarëve tanë. UÇK-ja nuk ka nevojë me dëshmu se ka qenë ushtri shërimtare. Këtë e ka dëshmuar vetëm historia, e ka dëshmuar populli, e ka dëshmuar varret e dëshmorëve të kombit. E kanë dëshmuar bota mbar pa në sytë e vetë krimet serbe në Kosovë. Sot përmes kësaj, gjykata të padrejta po gjykojnë jo krimet, por vetëm fajtorët janë si popull, po përpiqen me barazu viktimen me xhelatin, po duan me e njollos luftën tonë të shejtë, të pasur për njeri, por ne nuk do të pranojmë këtë, nuk do të lejojmë me u përllos emri i komandantëve tanë, nuk do të heshtim kur po për këtë histori të popullit tonë. Kjo protest nuk ka lidhje me politiken, kjo është protest. Hashim Thaçi, Hashim Thaçi, Hashim Thaçi, Hashim Thaçi. Kjo protest nuk ka lidhje me politiken, kjo është protest e popullit shqiptar në zemrat e shqiptarëve. Ne nuk po kërkojmë mëshirë, po kërkojmë drejtësi, po kërkojmë barazi para ligjit dhe para historisë. Tirana sot është kryeqyteti i gjithë shqiptarëve. Sot nga këtu po i themi botës, Kosova ka luftuar për liri dhe shlirim. Nuk ishim kriminal, por bie tanë të këtij kombi që dhanë gjithçka për atë. Prandaj ne deklarojmë qartë, gjykata speciale ka humbur çdo besim dhe çdo besim të shqiptarët. Proceset që po bëhen në Hag janë të njëanshme dhe të padrejta të dashur shqiptar. Kjo protest është thirrja e ndërgjegjës sonë kombëtare. Drejtësia e vërtetë nuk ka frikë nga e vërteta dhe ne jemi këtu për ta mbrojtur atë lavdi ushtrisë shërimtare të Kosovës, lavdi gjithë të dëshmorëve të kombit, liri për shërimtarët tonë. Zoti e bekov popullin shqiptar, Zoti e bekov gjithë shqiptarët ku janë, ku punojnë, veprojnë dhe jetojnë. UÇK! UÇK!
Liri për shërimtarët! Liri për shërimtarët!